Eksploruesit nuk u besojnë syve gjendet pas 350 vjetësh, thesari çmuar zbulohet kujt i përkiste dhe si humbi. Historia e thesareve të varrosura dhe mbytja e njeve të lashta kanë magjepsur për shekuj nga tregimet e piratëve deri tek filmat e suksesshëm të Hollywood. Megjithatë, për një ekip eksploruesish, legjenda u bë realitet kur zbuluan një gam artefagesh nga një ani e spanjolle fundosur 350 vjet më parë, duke përfshirë monedha gurë të çmuar dhe xhevair të çmuar që dikur i përkisnin kaloshësve detar. Nuestra Senora de las Maravillas, zonja e çudirave, u mbyt në vitin 1656, pasi u përplas me një varg tjetër nga flota e saj dhe u përplas në një shkëmb koral pran Bahamas. Ania mbante një ngarkesë thesari, disa prej të cilave ishin të rezervuara si taks mbretërore për mbretin Filip i IV, nga Kuba në Sevilla, Spanjë. Ania prej 891 tonësh përmbante më shumë ngarkese zakonisht, pasi ishte ngarkuar edhe me transportin e thesarit të marë nga një anije tjetër që ishte fundosur 2 vjet më parë. Ka pasur tashmë disa përpjekje të suksesshme për të tërhequr ngarkesën e anijes me pothuajse 3.5 milion artikuj të gjetur midis viteve 1650-1990 sipas specialistit të kësaj fushë, i cili kreu një ekspertizë 2 vjeçare nga viti 2022. Por zbulimet e fundit, të cilat do të shfaqen këtë muaj në Muzeun e Ri Detar të Bahamas, ofrojnë një pasqyrë të re për jetën në bordin e anijes. Duke punuar me zhytës vendas, arkeologë dhe ekspertë të tjerë, studiuesit janë gjithashtu në procesin e rindërtimit të misterit se si ania u shkatërua dhe u coptua, ka thënë një deklarat për shtyp arkeologu detar i këti rajoni. Mes projekteve të zbuluara ishte një zinxhir filigram, ari 1.76 metra i gjatë dhe disa varse me stoli që dikur u përkisnin kalorësve të urdhrit të Santiagos, një urdhër fetar dhe ushtarak shekullor. Një nga varset prej ari përmban një smeral të madh kolumbian oval dhe një dyzin smeraldi me gur të vegjel, të cilët ekspertët besojnë se mund përfaqësojnë 12 apo së bashku me kryqin e Shën Jakobit. U zbuluan gjithashtu tre varse të tjera kalorësisht, duke përfshirë një në formë që të dukej si një guackë e artë.